e akuzoi për përfshirje në laboratorin e drogës në Xibrakë, Olsi Rama, padit gaz Bardhin. Olsi Rama, vllai i kryeministrit Edi Rama, ka kallëzuar sot penalisht deputetin gazmend Bardhi lidhur me akuzat për përfshirje të tij në njohje dhe favorizim të një grupi kriminal. Në kallëzimin e tij, Olsi Rama thotë se shpithja është bërë për një fabrikim pervers me qëllim manipulimin e opinionit publik për motive të dobta politike. Padia e plot. Sot kam depozituar në SPA kallëzimin për deputetin e paturshëm Gazmend Bardhi, i cili ka cënuar publikisht nderin dhe dinjitetin tim publik si individ, prind dhe drejtuesi një klubi të mirënjohur futbolli, duke shpikur një lidhje totalisht inekzistente me smeje dhe një grupi trafikantësh të drogës. Fakti që zotëria SPA-k i nderuar ka marrë përsipër të më akuzojë si trafikant droge thjesht dhe vetëm sepse unë jam vllai i një kundërshtari politik, të cilin prej vitesh tani më janë sfilitur me më kot ta mundin, duke mos lënë asnjë antar të familjes son pasulmuar me gjuhën e pis të shpifjeve, kërkon përgjigje, jo thjesht nga unë, po nga drejtësia. Unë nuk jam politikan dhe s'kam asnjë lidhje tjetër me politikën, përveç se si votuesi tim vlla, ashtu si qindra mira të tjerë, dhe arsyeja kryesore në veristime të hershme me politikën është pikërisht kthimi i shpifjeve në një normalitet të jetës publike. Uroj shumë që SPA-ku, tek i cili bashkë me plot të tjerë, kam unë besim, si diçka ndryshe në zullumin kaq vjeçar të drejtësisë të mos e çojë kallëzimin tim në koshin e madh të këtij normaliteti absurd që po shkatërron fare bazën elementare të besimit tek fjala dhe të vërteta tek këtij vendi. Pra po shkatërron vetë shoqërinë dhe po hedh në erë në mënyrë të pariparushme themelet e edukatës për rinin. Jam i gjithi në dispozicion të hetimit të atyre që deputeti Pacipi quan prova mbi përgatësin time në një grup kriminal trafikantësh droge, ndërsa unë nuk mund t'i quaj ndryshe përveç se si shpifje për fabrikim pervers me qëllim manipulimin opinionit publik për motive të dobta politike. Troç fjala këtu s'mund të ketë dy të vërteta, ose unë duhet të shkoj në burg si trafikant, ose Gazmend Bardhi duhet të ndiqet penalisht dhe të dënohet si fabrikues provash në dëmin tim, të fëmijëve të mi, të klubit të futbollit Partizani, të miqve të mi dhe të njohurve të mi. Solidariteti këtyre të fundit gjatë këtyre ditëve më lumturon, por nuk më mjafton. Shoqëria duhet të di të vërtetën dhe duhet ta mësojë nga drejtësia. Shqipëria s'mund të ketë një kryeministër që e ka vllajë një trafikant droge që lëvizi lirë nëpër Tiranë, sikur dhe vetëm një shqiptar i ndershëm të gënjehet nga kjo maskaradë dhe ta besojë këtë çmenduri, të cilën as vetë sharlatani që e ka hedhur në pazarin e llafeve nuk e beson. Kjo mjafton që drejtësia të mos heshtë duke nënvlecuar peshën e kësaj poshtërsie si as e para dhe as e fundit. Dikush, dikur, diçka duhet të bëhet sebeb që ky turp kombëtar i pashoq me asnjë vend në Europë, ku njerëz me mandate nga populli me një mikrofon ekran apo me një portal në internet gënjen dhe sajojnë po aq shumë. Sa marrin frym të goditet nga e vërteta e drejtësisë së re, nëse është vërtet e re natyrisht, me shpresë Olsi Rama.